Και και πίγκο. Εφιλόι με 1 μιλιόν. Wow. Vazhdojnë milionat të Telebingo, 1 milion të tjera. Telebingo? 1 milion e Baramcuri, 1 milion e Shkodër. Nga rota e fatit sot, mbi 4 milion e gjysëm. Festa. Telebingo. Gati 9 milion. Bingo! 10 milion e 92 mijë. Kjo është Telebingo Shqiptare, fest edhe miliona, të gjitha për ju.